E diela që lan pas riktheu reshe të borës në të gjithë dhe rilindjen. Edhe buqiza u përfshin nga bora, duke sjell probleme të mëdha në bujqësi, kryesisht në sektorin e frutikulturës. Megjithëse sasia e borës së rën nuk ka qenë shumë e madhe, zbritja e temperaturave disa gradë nën zero ka bërë që të ketë pasoja në frutikulturë. Banorët e fush buqizës shprehen se reshet e një dite më parë nuk priteshin pasi sasisë së madhe që ra me datën 22 mars. Ata shprehen se dëmet nga bora e rën janë të mëdha, sidomos për pemet që janë të lulëzuara apo sapo kanë nisur të çelin. Banorët presin që këtë sezon të mos marrin prodhimin e pritur, sidomos te kumbulla, pjeshka e dardha, të tilat kanë qenë me lule. Po këta rase kanë ndodhë, disa eshke në bulqisë. Por se mjetë nga ka nga ma shumë, se nga ka bo dëmtime, nga ka dëmtu pëmë të zakonisht. Edhe nga ka shkull e në era, nga peshe e borë se këto, nga ka bo shumë dëmë. Që janë kumbla nga ka dëmtu? Shumë, që nga kumbla të nga... Se i ka gjithë lullë? Po lullë, i kapin lullë ato ma, si ti kapin lullë, dëmtohen pyjet, ato pëmët kretësisht, ka pas ngritës. Po ka qenë minus 2-3 gratë, kur thot 2-3 gratë që e për peshkopi, në bulqisa 5-7, e ma shumë. Për pradhim për se mjet ma e hun, i kemi hun shpresat dhe të shti. Vesh dru zotin me të madhin e vetë mund bëjem rekullina, po shpresat i kemi hun. Bore e dishme ka shkaktu dame shumë. Ka prish kumblat, pjeshkat, ka thuj pëmët. U bëjë dyta herë që bje bora edhe ne na ka dëmtu shumë. Ne nuk presim asë i gjonë për i jetë, vetëm presim hi jetë, nuk ka rësë i gjonë farë. Jo, pradhim nuk ka, si mjet jo. Ne ka thuj pëmët komplet. I ka shkull nga vendi komplet peshe e borës. Si dhe mos kjo herë e dytë, nuk e prishim të borë. Por, ne imi këto katerare, e dinë zoti vetat punë, ajna shoj borë, të shtej zoti mos e di. Temperatura 9.0 pritet të jenë për disa ditë në Bulqiz, e përpasoj të ketë edhe akull. Shka për specialistët e Bulqizës, dëmet në frutikulturë mund të rriten.